Kurse ti do jesh? Në një kohë pothuajse elektorale e Teatri i Metropolit ka zgjedhur një shfaqje e cila shenë një kënd vështrim ndryshe, betejën politike. Regjizori Kastriot Shqipi e ka zhvendosur shfaqjen në një miting politik, ku skenat janë shumë komike. Në një miting të papërcaktuar se i kujt apo e cilës parti, personazhit kryesor Luizës ndodh që t'i bien brekët duke përpjekur të shikojë kryetarin, i cili është larg në distancë edhe në një podium. Ka një tendencë për ta trajtuar më shumë në farsë. Kjo sepse realiteti i sotëm i Evropës Perëndimore dhe Amerikës Veriut është jashtëzakonisht i ndryshëm nga ai që përshkruan autori në Gjermaninë e 1910-s. Kurse mua më duket se nuk është shumë i ndryshëm nga realiteti shqiptar. Komedia gjermane e shkruar në vitin 1911 nga Karl Sternheim ka 6 personazhe. Luiza është personazhi kryesor, një femër morali së cilës vjet në diskutim, dhe bashkëshorti i saj, i cili është i mendimit se ajo nuk duhet të shprehë mendimet e saj. Pra, një pjesë e cila në thelb ka mesazhin e mungesës së lirisë së fjalës. Edhe rreth rrotullit ne shohim gjithandaj raste të tilla ku femra është në shtruar, ku nuk ka drejtën e fjalës, ku nuk ka as ngrohtësinë familjare. Ka qenë e vështirë, si çdo rol që është i vështirë, megjithatë me shumë kënaqësi kemi arritur të cilën diçka të bukur. Premiera do të shfaqet në Teatrin e Metropolit në datë 27 shkurt, në orën 19:00. Po, pa themi që ka dy. Po, ka një që dy.